Mesazhi: mos harroni kurrë që ju keni në zemër, është në zemër ju keni identifikim, origjinë. Sepse gjuha shkon nga familja, familja është dashuria dhe gjuha është dashuria. Jeta është shumë e vështirë, ne kemi shumë epizode të jetës papritur, por background që ne kemi është shumë, shumë të fortë. Një mesazh shumë i bukur në fakt, kjo tregon se ne shqiptarët gjithmonë do të ruajmë traditën, gjithmonë do të ruajmë gjuhën tonë dhe është shumë e bukur kur shohim edhe të rinj të cilët interesohen për ta ruajtur dhe për ta trashëguar edhe gjuhën edhe kulturën, ashtu siç je edhe ti në fakt, që mundohesh sigurisht edhe t'ua mësosh edhe fëmijëve më të vegjël, e ke mësuar edhe vetë dhe ua mëson sigurisht edhe gjeneratave të reja. Mari, unë të falënderoj.